अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Këto ditë shohim që në botën perëndimore dhe në vendet e zhvilluara, partitë e djathta ekstreme ose që u thon far rights parties, që ose ato që janë nacionaliste dhe politikanët që kanë pikpamje të tilla po fuqizohen dhe atyre po u jepet rëndësi e madhe. Edhe analistët shkruajnë shumë çka në lidhje me këtë, që qeveritë aktuale që janë të majta ose ato që nuk kanë shtrënguar shumë në politikat e tyre të emigracionit, për shkak të lehtësisë që ato kanë sjell pondos gjithçka, pra sipas këtyre analistëve, dhe sipas tyre ka edhe shkaqe të tjera, por gama e të gjitha arsyeve të tyre përfundon tek muslimanët. Sipas tyre, muslimanët duhet të ndalohen të hyjnë në këto shtete sepse ata nuk integrohen në këto shtete dhe rrinë të veçuar dhe përqendrohen në fenë e tyre, e cila sipas tyre është ekstremiste, ose thonë se ata, pra muslimanët, nëse dëshirojnë të rrinë, të jetojnë këtu, duhet të heqin dorë nga praktikat e tyre, nga traditat e tyre dhe të pranojnë traditat tona. Nëse nuk e bëjnë këtë gjë, atëherë do të thotë që ata nuk dëshirojnë të integrohen me njerëzit e Evropës. Dhe sipas tyre, kur ata dëshirojnë të kenë individualitetin e tyre dhe fenë e tyre, ata mund të jenë të rrezikshme për njerëzit e perëndimit. Sa ignorante janë pretendimet e tyre që thonë se minaret e xhamive që kanë bërë rrezik për ta, mbulesa e grave të tyre
është bërë rrezik për ta. हमारे लिए खतरा है। Gratë e muslimanëve që nuk u japin dorë burrave, meshkujve pra, सियासतदान ही शायद është rrezikshme për ta. Po ashtu edhe burrat që nuk u japin dorë grave इस बारे में gjatë përshëndetjes që nga rrezik për ta. हर रोज Këtu në Angli ka vetëm 1-2 politikanë të tillë, por në vendet e tjera të perëndimit ka plot dhe ata po bëjnë shumë zhurmë. Dhe ata thonë, japin edhe argumentin duke thënë që shikoni vendet islamike मुसलमान ममालिक sepse pikrisht atje ka ekstremizëm, anarki dhe madje këto gjëra atje janë në kulm. और यहाँ Dhe में भी शिदत पसंदों के sipas tyre मुसलमानों की तरफ से ही ë, sulmet që po bëhen edhe në perëndim më shumë po bëhen nga muslimanët. इस्लाम मुखालिफ में हैं। Gjërat e tjera sigurisht janë kundra islame ये बात dhe janë të pa baza, por tek kjo gjë ata kanë të drejtë dhe këtë të drejtë ua kanë dhënë vetë muslimanët. और ये बात जो है, ये एतराज जो है, Sepse ये भी në vendet islamike मुसलमानों की तरफ से इनके हाथ में दिया गया है। ekziston terrorizmi më shumë क्योंकि मुसलमान dhe ekstremizmi më shumë se sa në vende tjera dhe edhe sulme që po bëhen këtu një pjesë e madhe कतई नजर इसके vijnë nga pikrisht organizata të tilla terroriste. और मुसलमान Por edhe ky është fakt që बागी ग्रोहों को këtyre organizatave terroriste dhe मगरबी ममालिक से vendeve islamike और अपने मकासद हासिल करने के लिए armët और इस्लाम के u janë furnizuar pikrisht nga perëndimi है dhe के इजहार के लिए बाज़ ताकतों ने për të fuqizuar dhe इन ग्रोहों për të shfaqur mërinë e tyre ndaj islamit, disa forca, disa fuqi të fshehta me shumë dinakri i kanë vënë në lëvizje këto organizata terroriste. Nga njëra anë, पसंद ग्रोहों की ato किसी न किसी तरीके से i japin armë edhe fshetas edhe haptas vendeve islamike dhe nga ana tjetër po i ndihmojnë edhe organizata terroriste në ndonjë farë mënyre. Nëse nuk do të ishte kjo, asnjë organizatë dhe asnjë shtet islamik deri kaq gjatë nuk mund të कि ये है vazhdonte कि luftën. मुसलमानों को जब भी नुकसान पहुंचा है, Fatkeqësia është që मुसलमानों muslimanët sa herë që u dëmtuan nga duart e veta për shkak të veprave të veta, për shkak të intrigave dhe rebelimeve të veta, për shkak të faktit kur ata nuk i kanë përmbushur të drejtat njëri tjetrit, इस्लाम की तालीम को kur ata i kanë dhënë përparësi interesit të tyre mbi interesin kombëtar dhe musliman. बेहतर करते Ata u dëmtuan atëherë kur ata e harruan mësimin e islamit dhe në vend që të përmirësonin veten shpirtërisht dhe और दुनियावी वजाहत t'i zbatonin porositë e Allahut dhe të dërguarit të tij, दूसरे सियासतदानों की भी pan vetëm और उलमा की भी lakmin, ushqyen vetëm lakmin dhe ndaj botës dhe shkëlqimin e saj. Dhe udhëheqësit, politikanët dhe dietarët kanë qenë pararoje në këtë drejtim. Dietarët sidomos në këtë errësirë, के ज़माने pra e quan akoma më shumë në errësirë popullin e tyre në petkun e fesë. Në vend që të shikonin gjendjen e kësaj kohe dhe ti kishin parasysh premtimet e Zotit të Madhërisëm, ऐसे हालात में të reflektonin उस शख्स mbi kohën edhe të shikonin që ne kur po kalojmë në këtë situatë duhet ta kërkonim njeriu për të cilin Zoti i Madhërisëm ka thënë më përpara se në këtë rrethana ai do të vinte dhe do ta rithemelonte
besimin e shkuar deri në qiellin Thureia dhe do ta rimëkëmte islamin dhe do t'u jepte besim muslimanëve edhe një herë. Ata u bën pra ata e shpërfillën बल्कि गैर मुस्लिमों में भी dhe jo vetëm kaq, मुस्लिम ममालिक में भी e kundërshtuan aq shumë sa që në vendet, në të gjitha vendet islamike, madje edhe në vendet jo islamike, shkuan dhe ऐसी इंतहा filluan një fushat të ashpër, plot inat dhe mëri dhe armiqësi ndaj tij. Dhe në këtë drejtim kaluan çdo kufi. Madje उसके मानने वालों को भी जुल्म व तअद्दी की इंतहा कर दी। ai që ka ardhur me sipas premtimit të Zotit të Madhërisëm, ये जुल्म व तअद्दी ata बाजार गर्म है, edhe pasuesit e tij कई सालों से कई दिहाइयों से i dhunuan deri në skaj. Në Pakistan këto बाज़ और इस्लामी ममालिक mizori मुल्ला के खौफ और janë në kulm दूसरों prej disa vitesh, madje duhet të them prej disa dekadash. Tashmë मुश्किलात का शिकार kjo gjë हो रहे हैं। ka filluar edhe në vende tjera islamike për shkak të frikës ndaj hoxhës, ndaj इतना अरसा रहते हैं अल्लाह ताला autoriteteve mizor महफूज रहें। dhe ahmedianët po persekutohen ये जुल्म बढ़ रहा në disa vende, siç ju thash, këto gjëra po përkeqësohen, por në disa vende edhe po përmirësohen. Allahu bëft që ky përmirësim të jetë i qëndrueshëm. जेलों में डाल रहे हैं। Por në Algjeri situata po përkeqësohet, policia सिर्फ इसलिए कि edhe gjykatat i kanë mbajtur ahmedianët për vetmin इसलिए krim që sepse ata thanë se ne e kemi pranuar atë imamin e kohës. Dhe e kemi pranuar sepse Allahu i Madhërisëm dhe i dërguari i Allahut na e kanë porositur. कि जिनको सजा दी गई है Këta njerëz që janë në burg और पुलिस कस्टडी में ose që kanë marrë këtë ndëshkim në thonjza, उनकी तादाद भी 200 से ऊपर है। janë më shumë se 200 ahmedian, अपनी सख्तियों के që të gjithë, pavarësisht nga persekutimet जो भी सख्ती हम पर कर लें dhe pavarësisht nga mizorit e ashpra që अपने ईमान से, janë ushtruar ndaj tyre, बस अहमदी तो जब nuk tërhiqen बात का ऐलान करता है dhe ata fuqimisht अल्लाह ताला pohuan besimin e tyre duke thënë që ne nuk mund ta mohojmë atë që ka ardhur. Kështu që रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर बात पर तरजीह देनी है। Ahmediani kur e pranon Mesiun e premtuar alayhis salatu wassalam, ai बड़ी तो करनी है। çdo ai besimit i jep përparësi mbi çdo gjë. Dhe për këtë ai do të sakrifikohet edhe do të paraqes çdo lloj sakrifice sado e madhe të jetë ajo. और अल्लाह ताला और उसके रसूल के नाम पर Por këta që po bëjnë mizori në emër të Islamit, në emër të Zotit dhe të dërguarit të Tij, le të mbajnë mend që Zoti i Madhërisëm e shikon atë të cilit i bëhet mizori. Dhe lutjet e tij po shkojnë gjerë tek Zoti i Madhërisëm, बस gjerë te arshi i tij. इनसे भी डरना चाहिए। Kur ai do ta vendos चाहे në gjykatën e tij, पर मुजालम ठाने के këta mizor nuk do kenë as botën dhe as ahiretin. Andaj, ata le të friksohen nga caktimi i Zotit të Madhërisëm dhe në vend që ti persekutojnë ahmedianët të shikojnë vetveten. ये लोग ये देखें Këta që po bëhen shkak i njollosjes së mësimeve të bukura të Islamit, इस्लाम का अगर duhet të shikojnë ये उलमा që a ishin këto vallë के पीछे qëllime të jetës së tyre që i ka vënë Zoti i Madhërisëm? दूसरे Nëse kanë dhimbje ndaj Islamit, रहे हैं तो फिर इस्लाम की ऐसी हालत में जब हर këta dietar dhe राज हो रहे हैं këta udhëheqës që shkojnë pas
vendimeve të këtyre gjyqtarëve, të dietarëve dhe të gjyqtarëve. तमाम दुनिया में फैलने के हैं। Në një situatë të tillë gjithë dietarët të bashkoheshin dhe të reflektonin se premtimi i Zotit është që Islami do të përhape në të gjithë botën. दहशतगर्द Por këtu और शिद्दत पसंद तंजीमों के Islami po njolloset për shkak të veprimeve të tyre. Cili është shkaku? अल्लाह ताला ने ये फरमाया था, Vallë इबादत करके इस्लाम को फैलाओ। triumfi do të vinte nga këto organizata terroriste? इस्लाम के पास Vallë Zoti i Madhrishëm kishte thënë që ta përhapni Islamin me anë të dhunës? Vallë Islamit ai mungon argumenti që ai të përhape me dhunë, दूसरे मज़हब ose के मासूम लोगों Islamit vallë mund t'i shërbesh vetëm përmes shpatës, और दूसरे मज़हब के लोगों vetëm duke persekutuar njerëzit e feve të tjera, qofshin fëmijë, qofshin gra, qofshin pleq. और अक्सर उलमा की मुतशद्दिदाना अमल Nëse ky është pra mendimi i tyre कि यही इनकी सोच है, तो फिर dhe duket se shumica e dietarëve ekstremist këtë mendim e kanë, हुक्म के नाफरमान है। atëherë atëherë pikërisht këta janë që janë mohues të Zotit dhe të profetit të tij sallallahu alaihi wasallam. Ata nuk mund të kenë sukses. करके और इस्लाम के Por përkundrazi, गलत ata do të bëhen shënjestër अपनी हुकूमत और e बलबूते पर ndëshkimit të Zotit, duke i persekutuar Ahmedianët dhe në emër të Islamit इन्हें याद रखना चाहिए कि एक दिन dhe अल्लाह ताला के हजूर भी mbi bazën e forcës së shteteve të tyre जुल्मों का जवाब भी देना होगा। dhe për çështje të kësaj bote मुसलमानों की हालत भी i persekutojnë Ahmedianët, ata le të dinë që do të paraqiten një ditë përpara Zotit dhe do t'i përgjigjen Zotit për mizoritë e tyre. Muslimanët sot janë në një gjendje जैसा कि मैंने कहा हर तरफ इस्लाम के नाम पर të gjorë. अपनों और Në nga njëra anë është shtresa e hoxhallarëve ekstremist, वो लोग हैं të cilët në gjithë anë इनके रद्द अमल के तौर पर në emër të Islamit मगरबी dëshirojnë të përhapin vetëm trazira. Nga ana tjetër, janë ata njerëz të cilët si reaksion i këtyre बजाय dietarëve ekstremist इस्लामी तालीम ose si ndikim nga bota perëndimore शुदा हैं बाज़ चीज़ों में e shpërfillin fen खूबियों को बयान करने के बजाय në vend që të tregonin botës me vendosmëri mësimet e Islamit, दुनियादारों की ata janë distancuar nga Islami, उनकी हाँ में हाँ मिला देते duke treguar të vërtetat e Islamit me argumente की गलत तोजीहें और वजाहतें पेश करते हैं। dhe më falni, në vend që të tregonin bukuritë e Islamit me argumente, का खौफ ata अल्लाह ताला के ndjekin इन लोगों पर गालिब है। mendime इसी तरह perëndimore që janë kundra Islame. वो अगर मौलवी से मुत्तफिक ना भी हों Njerëzit e tillë më shumë i friksohen कि कहीं मौलवी लोगों को हमारे खिलाफ ना botës se sa Zoti të Madhërisëm. इनका लोगों का कुछ Gjithashtu, disa politikanë dhe udhëheqës, të cilët edhe pse pretendojnë se nuk pajtohen me hoxhallarët, u kanë frikë për shkak se hoxhallarët të mos u marrin karrigen e pushtetit duke e nxitur masën kundër tyre. वो तबका Edhe këta nuk kanë asnjë lidhje me besimin. इनकार किया Politikanët e tillë heshtin për shkak të buratçakërisë dhe për shkak të interesave të tyre materiale. Kështu që चाहे çdo shtresë nga muslimanët नाम पर
që e ka mohuar atë që ka dërguar Zoti, इल्ज़ाम तो हज़रत ju janë larguar porosive të Zotit dhe të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. मसीह दावा करके दुकानदारी बनाई हुई है। Qofshin ata hoxhallar इन लोगों që आसान shkëlqejnë tregtinë e tyre duke ngritur akuza dhe shpifje kundër Mesiut të premtuar alayhis salam. मुखालफत को बनाया हुआ है। Ata e akuzojnë Mesiun e premtuar alayhis salatu wasalam se nauzu billah ai ka qenë batakçi, por e kundërta është e vërtet. Janë pikrisht ata batakçi. Dhe nga që बहरहाल मजहब के नाम पर ata e kanë gjetur këtë tregti në mënyrë të lehtë दुनियादारी की खातिर मजहब dhe nuk kanë asnjë argument, देने वाला तबका है। vetëm shajnë. Sidoqoftë, ये सब लोग është kjo shtresë e batakçinjve në emër të fesë dhe një shtresë tjetër që për shkak të dashurisë ndaj botës i jep rëndësi të dytë fesë. Të gjithë këta ज़माने के इमाम को मानना है janë musliman sa për emër बहुत बड़ी dhe nuk kanë asnjë lidhje me mësimet e vërteta të Islamit. Në rrethana të tilla, ahmedianët duhet të mendojnë se gjersa ata e kanë pranuar Imam Mehdiun, का इनकार करने वाले जो हैं imamin e kohës, उन्होंने भी kanë një përgjegjësi të madhe. उसलूब करनी है। जब हम Kundërshtarët do t'i persekutojnë pashmangshmërisht. Gjithashtu, edhe ata që janë larguar nga feja dhe që mohojnë Zotin e Madhrishëm, हम बात करेंगे do të na kundërshtojnë atëherë kur ne do të flasim kundër mendimeve dhe kundër ligjeve të tyre të gabuara që ata i kanë gjoja në emër të lirisë. या ईमानी कमजोरी दिखाते हुए Pra, कि हाँ में हम edhe kjo shtresë अगर हमने भी ऐसा ही करना है do të na kundërshtojë në një kohë të dytë. तो इस्लाम की Në një situatë të tillë, ne a duhet të heshtim ose duke u treguar të dobët në besim, a duhet të pohojmë siç pohojnë ata? कि तुमने अल्लाह ताला के हुक्मों के मुताबिक चलना है। Atëherë çfarë dobi do të kemi që kemi hyrë në bejtin e Hazret Mesihut të premtuar alayhis salam? तय नहीं करना और फसाद को भी पैदा नहीं होने देना। Hazret Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam erdhi për të na porositur që ne t'i zbatojmë porositë e Zotit dhe të ndjekim hapat e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Të mos e humbasim besimin ton dhe njëkohësisht të mos bëjmë çrregullime dhe trazira dhe ta përhapim edhe mesazhin e Zotit të Madhrishëm deri në skajet e botës, दुनिया की अक्सरियत इस तालीम की कायल हो në mënyrë që të vendoset njëshmëria e Zotit, के लिए अल्लाह ताला ने të përhapet कुरान करीम में जो bukuria e mësimeve të Islamit dhe shumica e botës ta pranoje कि उदो Islamin. इला सबील रब्बिका बिल हिकमत Hazret Mesihu i premtuar alayhi salatu wassalam tha se मौइज़त हसनत Allahu i Madhrishëm për këtë na ka porositur në Kuranin famlart. Edhe ne duhet ta ndjekim atë mësim. Edhe ai mësim është ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati जो बेहतरीन wajadilhum billati इस्लाम की hiya ahsan. Do të thënë thirr इस्लाम drejt më falni, thirr në rrugën e Zotit tënd me urtësi, के साथ me këshill ना के उस të sinqert e të bukur dhe me argumentin më të mirë. Andaj për tabligh, për të përhapur mësimet e Islamit इस्लाम फैलाने dhe për të treguar urtësinë e mësimeve të Islamit, kemi nevojë të flasim me argument dhe jo siç bëjnë dietarët, të ashtu quajtur dietarë ose organizatat ekstremiste. इनमें भी Allahu i Madhrishëm në asnjë vend nuk ka porositur të përhapim Islamin me shpatë. या ऐसी बातों को Pastaj vendet materialiste तहफ़्फ़ुज़ देता है
shtetet pra materialiste që disa और मजहब के नजदीक वो ना सिर्फ gjëra अखलाक से गिरी हुई बातें हैं, kanë përhapur madje të gjëra të tilla në emër të lirisë i kanë kthyer, i kanë dhënë mbështetje ndra të ligjit, kurse ato gjëra në këndvështrimin e fesë वहाँ से सलाम करके janë kundër moralit, यही इस वक्त, madje janë mëkate लेकिन ये नहीं हो सकता në lidhje me to. कि हम इसलिए Nëse बन गया या दूसरा फरीक गुस्से में आ गया, si duhet të veprojmë në lidhje me to? Nëse pala tjetër zemërohet, atëherë ne përkohësisht mund ta ndrojmë bisedën ose mund të çohemi nga atje duke përshëndetur में हाँ मिलाते हैं, तो ये गलत है। për shkak të situatës, por nuk mundet që ne nga që u bë ligj një gjë e caktuar që është kundër mësimit të Kuranit ose nga që pala tjetër është zemëruar, ne të pohojmë ashtu siç pohojnë ata. नहीं करें Jo, कि मदाह ना करके खिलाफ वाक़या बात की तस्दीक कर लें। ky është gabim. बस Dhe në këtë rast ne do të bashkëndajmë mëkatin e tyre. बल्कि हक Hazrat Mesiu premtuar sallallahu selam thot që ajeti jadilhum billati hiya ahsan, do të thënë bisedo me të në mënyrën më të bukur, nuk do të thotë që ne të shtrohemi kaq shumë sa që të pohojmë njësoj siç pohojnë ata. Jo, por do të thotë që ne të punojmë me urtësi, por njëkohësisht të mos bëhemi frikatsak. और जिनको इस्लाम Pra ne të tregojmë të vërtetën në atë mënyrë që nuk sjell trazira, që nuk sjell çrregullime. को हमने नहीं Andaj besimtari duhet ta ketë parasysh se cili është dallimi mes buracakërisë dhe urtësisë. Ato जगह इस बारे में porosi që janë të islamit, që janë të qarta, ose gjërat që të islami i quan të ndaluara, ne kursesi nuk duhet i bëjmë. Edhe नसीहतों के साथ बहस kursesi nuk duhet të themi se ato janë और तहजीब से हो। nuk janë të ndaluara. हाँ ये सच है, Dhe njëkohësisht as nuk duhet ta marrim ligjin në dorë. Në një vend tjetër Hazrat Mesiu premtuar sallallahu selam duke sqaruar pikërisht këtë ajet thotë që kur Kurani thotë që kur ju bisedoni me dikë, duhet të bisedoni me urtësi, me këshill të sinqert dhe me argumente, me kulturë. Po, është e vërtetë që Mesiu premtuar sallallahu thotë që po është e vërtetë që ka plot ऐसे ख्याल में të ashtu quajtur hoxhallar e dietar, të cilët mendojnë se इल्जाम नहीं आ është shumë për sevap që ta përhapësh besimin me shpatë, सकता। अल्लाह ताला की किताब ndërkohë vetjeta e tyre është hipokrite. फरमाया कि वाकई सच्चाइयाँ Ata janë në gabim të hapët në mendimin e tyre dhe për shkak të keqkuptimit të tyre nuk mund të akuzohet libri i Zotit. दलाइल कमजोर हैं, Pra Mesiu premtuar sallallahu selam thotë që derisa ata po veprojnë në këtë mënyrë nuk do të thotë që libri i Zotit ka pasur gabim. कि फसबिर कमा सबर उलुल अज़्म, E vërteta është që vërtetësitë fisnike nuk kanë nevojë për ndonjë imponim që të përhapen. Madje dhuna është shenjë e pavërtetësisë së një dogme të caktuar. Shikoni se në Kuranin famlar ta nuk gjendet porosia që fasbir kama sabara ulul azm, që o profet duro ashtu siç kanë duruar më të mirët. Dhe gjithashtu la ikraha fi din, nuk ka imponim në fe, dhe gjithashtu ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati, që thirr në rrugën e Zotit tënd me urtësi dhe me këshill të sinqert, edhe po ashtu wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas, që besimtarët e vërtet janë ata që gëlltisin zemërimin dhe i falin njerëzit. A mundet që ky libër të na ketë porositur edhe të kundërtën, duke thënë që t'i vrasim mohuesit e islamit, t'u arrëmbejmë pasurit dhe t'u shkretojmë shtëpit? Nuk është e mundur.
Madje në fillim të Islamit ato përpjekje luftërake që janë bërë ishin për shkak që të mposhte dhuna. Pra ata që kanë ngritur shpatë kanë marrë përgjigje po me shpatë. Edhe kështu që ata korrën atë që kanë mbjell vetë. Ku është shkruar në Kur'an që ti vrisni mohuesit me shpatë? Këto janë fjalë të hoxhallarëve ignorant, po ashtu të mendime të priftërinjve të cilët tentuan ta njollosin Islamin. Pra këto janë fjalët e tyre hoxhallarëve ose dietarëve që Islamin e kanë kthyer në dhunë, ose të atyre njerëzve që janë kundërshtarë të Islamit dhe e njollosin Islamin me këtë epitet. Dhe thot, ata Mesiu i Islam thot që këta hoxhallar të tillë janë ignorant, por ne kemi për detyrë ta përhapim këtë mësim edhe tek muslimanët, edhe tek jo muslimanët, në rrethin ton, në shoqërinë ton. Çdo ahmedian duhet të kushtoj vëmendje në këtë pikë, sepse më përpara, nëse këta njerëz ishin të fshehur, pra që e kishin mësimin e dhunës në mendimet e tyre, këta njerëz nëse ishin të fshehur, sot po këta kanë dalë përpara. Pra ky mësim vinte në zemrat e tyre. Dhe tashmë ata nuk e kanë dhunën nuk e kanë të kufizuar vetëm me të tjerët, por e kanë përhapur edhe në mesin e muslimanëve. Kundër xhamatit janë ata, por tashmë janë bërë edhe kundër njëri tjetrit. Një sekt i kundërvihet sektit tjetër dhe quan të lejuar vrasjen e sektit tjetër. Pra Hazrat Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thot, mbani mend, ai që shtrëngon dhe zemërohet, gjuha e tij do të mbetet larg urtësisë dhe njohjes së Zotit të Madhërisëm. Zemra e tij do të privohet nga fjalët e urta, gjuhën e perk dhe ai që shan, pra buzët e tij privohen nga burimi i urtësisë. Mesiu premtuar Islam thot, zemërimi dhe urtësia nuk mund të bashkohen. Ai që zemërohet i trashet mendja. Ai asnjëherë në asnjë fush nuk mund të gëzojë fitore. Mesiu premtuar Islam thot, zemërimi është gjysmë çmendurie. Kur ai shtohet, njeriu çmendet tërësisht. Pra kur zemërimi është gjysmë çmendurie, ai s'ka mundësi të flasë fjalë të urta. Hoxhallarët kundër nesh gjithandej sillen pikërisht në këtë mënyrë të zemëruar. Dhe me këtë metodë ata po e njollosin edhe Islamin. Dhe tani nuk janë bërë vetëm kundra nesh, por edhe kundra të tjerëve. Kur ne përhapim Islamin edhe tregojmë që mësimet e Islamit janë paqësore, forcat kundra Islame na përgjigjen duke thënë se mirë, ju mund të jeni paqësor, por shumica e muslimanëve ju kanë quajtur jo musliman, edhe si mund të edhe në këtë situatë ju nuk e përfaqësoni Islamin. Pra në këtë situatë neve na shtohen shumë sfidat. Dhe çdo ahmedian duhet të ndërgjegjësohet për përgjegjësinë e vet. Çdo fjalë dhe çdo gjest, çdo vepër e tij duhet të jetë në përputhje me Islamin, edhe sikur të mos bëj tabligh. Prapse fjala dhe vepra e tij të jetë e tillë që ta përhap mesazhin e Islamit. Për sa i përket tabligut, ne duhet ta kemi parasysh edhe këshillën e Hazrat Aliut radhiyallahu anhu, i cili tha që zemrat kanë prirje të caktuara dhe në kohë të caktuara. Disa herë dikush është i gatshëm për të dëgjuar diçka e disa herë nuk është i gatshëm. Për këtë arsye, studioni prirjet e zemrave të njerëzve dhe hyni në zemrat e tyre sipas atyre prirjeve. Bisedoni me ta në atë kohë kur ata janë të gatshëm për
t'ju dëgjuar और किसी वक्त उसके लिए dhe mos bisedoni në atë kohë kur ata nuk janë të gatshëm. Pra, kjo është ajo urtësia që duhet ta इसलिए zbatojmë. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam दाखिल हुआ करो na udhëzoi që इस वक्त kur të bisedoni shkurt dhe sakt. Nuk ka asnjë dobi nëse bëni polemika të gjata. Mjafton të thoni një gjë të sakt, të vërtet, इख्तियार करना चाहिए edhe ajo do mbetet në vesh. Pastaj kur të vi rasti tjetër, të thoni edhe diçka tjetër. कि चाहे Këto gjëra mund të bëjmë atëherë kur ne kemi kontakte të vazhdueshme. Në emër të lirisë, काम की disa njerëz, disa shtete करने से po përballen me ligjin e Zotit dhe po përhapin gjërat të pamoralshme dhe po e kundërshtojnë fen. Këto janë forcat kundra fesë. अब ये बातें Ne njerëzve të tillë mund të tregojmë rrugën e vërtet përmes urtësisë, përmes आज़ादी के नाम kontakteve të vazhdueshme dhe përmes përpjekjes së vazhdueshme. और आज़ादी के नाम पर Atëherë këto forca kundra fesë munden. Në Australi, për shembull, një shtresë वज़ो मुखालिफ ताकतें ka arritur deri në atë kulm në armiqësinë e saj kundër Islamit, saqë बातों और thot që muslimanët, राबतों burrat që nuk japin dorë grave ose muslimanet gratë që nuk u japin dorë burrave, duhet i dëbojmë nga vendi, उनका तोड़ कर सकते sipas tyre pra. Në një situatë të tillë ne duhet të punojmë me shumë urtësi. Ose disa vende që punojnë kundër mbulesës, pra kundër shamis, इस्लाम दुश्मनी तक ose disa vende që janë kundër minareve të xhamive, ose मान मर्द औरतों से në një politikan në Holand thot që duhet i dëbojmë gjithë muslimanët nga Holanda, ose muslimanët e një vendi të caktuar. Pastaj ose presidenti i Amerikës që i ka vënë kufizime disa vendeve islamike. कुछ लोग खिलाफ हैं Pra e gjithë kjo është për shkak të mendimit kundër Islamit dhe या हॉलैंड के एक सियासतदान për shkak të veprimeve të disa muslimanëve, për shkak të veprimeve të gabuara të disa muslimanëve. को मुल्क से निकाल दो या अमेरिका के Shumica e tyre nuk e dinë mësimin e vërtet të Islamit. लोगों को गोलियां लगाना Për këtë arsye, ne तो ये në çdo vend इस्लाम मुखालिफ ku xhamati ka një numër të konsiderueshëm, ku kemi fuqi ta përhapim mesazhin, duhet të hartojmë programe sa më shumë për të përhapur mësimet e paqes të Islamit. इस्लाम की तालीम Dhe këto programe të jenë sa më të organizuara. इन लोगों Në vendet ku po fuqizohen forcat kundra islame, nëse dikush mund të përpiqet në mënyrë të organizuar për t'i mundur ato, के मौसर ai është का काम कर सकते vetëm Xhamati Ahmedia. हैं रवायती प्रोग्रामों के साथ Muslimanët e tjerë nuk mund ta bëjnë punën e përhapjes së mësimeve të bukura të Islamit dhe të përhapjes së mesazhit të Islamit, sepse ata nuk kanë asnjë sistem dhe nuk kanë as dije. Përmbushja e kësaj detyre tashmë është e lidhur vetëm me ata që janë të lidhur me Hazrat Mesiun e premtuar alayhi salatu wasalam. Ky është caktimi i Zotit. मुनज़्ज़म कोशिश Andaj, तो वो जमात ne duhet ta kuptojmë rëndësinë e kësaj pike. से मुसलमान Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thot, जाहिर करने sa më shumë që e rrema इसका पैगाम e kundërshton të vërtetën, कर ही नहीं सकते aq më shumë उन्हें वो तंजीम ही नहीं है së vërtetës i shtohet forca. ये काम Kjo është e natyrshme, thot Mesiu premtuar Islam. इस्लाम Ne vete kemi provuar këtë gjë. Kudo që xhamati ynë ka kundërshtime dhe ka zhurmë kundër xhamatit ton, atje xhamati ynë tashmë ka marrë formën e vet. मसीह अलैहिस्सलाम एक जगह Dhe kudo që njerëzit e dëgjojnë mesazhin e xhamatit dhe heshtin, nuk kemi shumë përparim atje. उसी का Andaj, sa më shumë që muslimanët po na kundërshtojnë në disa vende, aq më shumë xhamati ne po shikojmë që po forcohet dhe po njihet dhe po bën edhe përparime. शौकत दिखाता है Në Algjeri, emri i xhamatit dhe emri i Hazrat Mesiut të premtuar sallallahu alaihi wasallam ndoshta
nuk është përhapur nga përpjekja jonë aq shumë sa u përhap nga kundërshtimet, gjyqet kundër xhamatit dhe nga artikuj që janë shkruar në për gazeta kundër nesh. वहाँ ज्यादा Zemrat e sinqerta kanë marrë ndikim pozitiv nga kjo. Po ashtu, edhe në vendet jo islame, duhet të bëjmë përpjekje për ta përhapur Ahmediatin dhe Islamin e vërtet, siç u thash, që duhet i përhapim mësimet e paqes të Islamit. Nga kjo ndoshta edhe mund të kushtohet kundërshtimi ndaj nesh, madje në disa vende ne po shikojmë shembuj të tillë, për shembull në Gjermaninë lindore, और सही फितरतों पर njerëzit nacionalist po flasin shumë kundër xhamatit. Megjithatë, नाम के खिलाफ सजा है zemrat e sinqerta, pra njerëzit e sinqert po marrin edhe ndikim pozitiv. Xhamati po njihet. Prandaj, nga kjo nuk duhet të friksohemi, madje duhet të gëzohemi dhe duhet ta shpejtojmë punën tonë. Dhe çdo ahmedian duhet ta jap shembullin e tij dhe duhet të bëj tabligh përmes veprave të tij. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu sallam thot që mbrojtja e Islamit dhe përhapja e së vërtetës, këto janë dy detyra dhe këto mund të bëhen nga e para që ju të bëheni shembuj të denjë të Islamit, edhe së dyti ju t'i përhapni bukurit dhe përsosmëritë e Islamit. Allahu na bëft që ne të bëjmë jetën tonë në përputhje me këtë porosi. U bëfshim musliman të sinqert edhe të japim shembuj të vërtet të Islamit. और सच्चाई के जाहिर कर Dhe इस्लाम की pavarësisht nga kundërshtimet, të u bëfshim nga ata që e përhapin Islamin deri në skajet e botës. Zoti na mundsof gjithkënd nga ne të veprojmë në këtë mënyrë. Pas namazit do të udhëheq disa gjenazë ghaib. Gjenazja e parë ghaib është e Maulana Hakim Muhammadin sahibit nga Kadiani, i cili ishte i biri i Muhammad Azizuddin sahibit. Ai ndroi jetë më 15 mars 2017 në moshën 97 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gjyshi i tij, Hakim Molvi Waziruddin sahibi, ishte sahab i Mesiut të premtuar alayhi salatu sallam, madje ishte ndër 313 sahab të tij. Mesiu premtuar alayhi salatu sallam e përmendi emrin në dy librat e tij, në Aina Kamalat e Islam dhe në Zamima Anjami Atham. मोहम्मदीन साहब Hazrat Maulvi Waziruddin sahibi, pra gjyshi i tij, ishte drejtor i një shkolle në Kangra dhe aty ku në vitin 1905 nga profecia e Mesihut sallallahu alaihi wasallam ra një tërmet i fuqishëm. Në atë kohë pikrisht ai dhe nxënësit e tij kanë shpëtuar nga një mrekulli. Hakim Muhammadin sahibi lindi në vitin 1920, pra indjeri, në Hoshiarpur të Indis. Shkollën e mesme e kreu në Lahore dhe pastaj mori edhe diplomën e Fazilit. 2 vite studioi edhe në college, Lahore College, dhe mori edhe diplomën e mjekësisë. Nga 39 deri në vitin 1944 punoi si drejtor i stacionit hekurudhor. Në 43-shin kur Hazrat Kalifi II bëri thirrje për dedikimin e jetës, ai paraqiti veten duke dërguar kërkesën pra për të dedikuar. Mirpo Kalifi II kishte thënë që të dëgjonte hutbet e tij dhe pra hutbet e kalifit të kohës edhe të vijonte punën aty ku është. Mirpo ai vazhdimisht i shkronte Hazurit duke kërkuar që të bënte misionar, edhe në erdhi dhe përfundimisht Hazrat Kalifi i dytë e pranoi atë si misionar dhe e dërgoi në Mumbai. Dhe pra më përpara në Mumbai ishte Maulana Abdurrahim Nayer sahibi. Ai ishte si ndihmës i tij, më pas u bë edhe misionar i plot. Gjithse ai ka shërbyer 25 vite si misionar në
vende të ndryshme. Në fund të vitit 1972 ai u thirr në Kadian ku ishte mësues në fakultetin e xhamatit, pra pedagog në fakultetin e xhamatit dhe më pas për të bërë edhe drejtor i fakultetit të xhamatit. Pastaj shërbeu si kadiu i xhamatit në Indi, kryetari i Ansarullahve, pra të moshuarve të xhamatit, pastaj edhe drejtor i Varrezës së Mesihut Premtuar sallallahu alaihi wasallam, Nazim Waqf Jadid, gjithashtu dhe në vitin 2011 unë e caktova atë kryetar të Sadr Anjuman Ahmadiyya, në të cilën ai ka shërbyer në 2000 deri në 2014. Në këtë mënyrë shërbimi i tij është shumë i gjerë ndër vite. Ai ka pasur mundësi të bënte edhe haxh, por haxhi badal, domethënë dikush tjetër ka bërë haxh në emër të tij. Ai recitonte Kur'anin në mënyrë shumë të bukur, zërin e kishte shumë të lartë. Ai kishte bërë edhe vasiat, fillimisht 1/10, më pas ai e bëri edhe 1/7, edhe më pas bëri edhe 1/5. Pra ai ishte testamentues për 1/5 të pasurisë së tij, që pasuria e tij të ishte për xhamatin. Ai ishte një njeri jashtëzakonisht i thjesht, shumë i përulur. Ai ka shërbyer edhe nën ata misionar të cilët ishin shumë të vegjël si ai, dhe ka treguar bindje të plot ndaj e prorit të tij gjithmonë. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet dhe ai ka lënë pas 3 fëmijë, pra që ndër të cilët 3 vajzat janë në Pakistan e 3 vajzat tjera janë në Indi dhe 2 djem që i shërbejnë xhamatit. Allahu bëf gjithë ata që të vijojnë jetën e tyre me besnikëri dhe ndaj xhamatit. Gjenazja e dytë është e Fazl Ilahi Anvari sahibit, i cili ishte i biri i Masr Imam Ali sahibit. Ai ndroi jetë më 4 mars 2017 në moshën 90 vjeçare në Gjermani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai lindi në vitin 1927 në Bhera dhe në 46-ën ai kreu mësimet nga Talimul Islam College Qadian. Në 47-ën e paraqiti veten të dedikuar, pastaj mbaroi edhe shkollën e lartë dhe edhe masterin. Më pas në vitin 1951 u regjistrua në fakultetin e xhamatit dhe pastaj shërbimi i tij gjithashtu është shumë i gjatë, një gamë shërbimesh. Në 56 ai u caktua misionar në Gan, ku do të shërbente deri në 1960. Nga 60 deri 64 ai ishte pedagog në fakultetin e xhamatit Rabvas. Nga 64 deri 67 shërbeu në Gjermaninë perëndimore. Në 68-ën u transferua në Nigeri, nga ku do të qëndronte deri në 72. Nga 72 përsëri u kthye, pra u caktua në Gjermani për të shërbyer atje deri në 77-ën. Nga 79 deri më pas, domethënë ai ka shërbyer edhe në Hadikatul Mubashirin, si Nazir Islam Irshad Talim, dhe nga 82 përsëri u caktua misionar në Gambi, pra në një vend afrikan. Në 83-shin ai sërish do të transferohen në Nigeri, ku do të shërbente deri në vitin 1986. Në 1986 ai u transferua sërish në Pakistan edhe shërbeu si pedagog i fakultetit të xhamatit. Në 88-ën ai punoi në drejtorinë e botimeve dhe në pikërisht në 88-ën ai doli në pension edhe më pas jetoi në Gjermani. Në vitin 1974, kur situata në Pakistan ishte përkeqësuar, ishte ai kur pra misionarët atje në Gjermani, ai bëri shumë punë për të tërhequr ahmedianët, për të sjellë ahmedianët në Gjermani
edhe për emigracionin, për punët e emigrimit të tyre. Hazrat Kalifi i tretë e përgëzoi atë për këtë punë, madje dhe një ahmedian i Gjermanisë, Irfan Khan sahibi, shkruan që ai ishte shumë i kujdesshëm edhe për ne e kishim atë si baba dhe në rinte në krye gjithmonë që të mos shpërdorim bekimet e Zotit, madje deri edhe ujin duke marrë abdes. Na mësoi Islamin, Kuranin, namazin, gjithçka kur ishim të rinj, po thot ai, pra ai na lidhi me xhamatin, ishte shumë vetmohues dhe i vetmjaftueshëm. Zoti ja ngrit nivelet edhe atij në xhenet. Ai shkroi edhe një libër rreth sakrificës së dervishëve, pra të atyre ahmedianëve që e mbrojtën Kadianin në vitet e ndarjes së Indisë të Pakistanit. Gjenazja e tretë është e Ibrahim bin Abdullah Abzoul sahibit, i cili është babai i Jamal Abzoul sahibit, është nga Maroku. Ai ndroi jetë më 10 mars 2017 në moshën 81 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai bëri betin në vitin 2000. Më përpara e pranoi xhamatin bashortja dhe pastaj bashortja e bindi atë dhe shpesh shikonte kanalin e xhamatit MTA. Ishte shumë i përpik në namazet dhe donte shumë Kuranin famlar. Ishte shumë i dhemshur ndaj të gjithëve, sidomos ndaj familjarëve. Asnjëherë fëmijët nuk i shtrëngoi. Gjithmonë e mbajti fisin të bashkuar. Bujaria dhe bashkimi i familjeve ishin veti të tij të dalluara. Përpiqe edhe financiarisht për t'i mbajtur me mirëqenie, pra antarët e fisit. Ishte edhe shumë mikpritës. Që nga rinia ishte shumë i sinqert, sa që edhe bashkëpunëtorët në tregti ja linin gjithë pasurinë si amanet, dhe të tjerët habiteshin në fund të jetës së tij. Shpesh kujtonte namazin. Allahu ja ngrit nivelet edhe atij dhe u dhën durim familjarëve dhe i mbajt të lidhur me kalifatin dhe xhamatin. जवानी से ही ईमानदारी में मशहूर थे, हत्ता कि जिस शख्स के पास काम करते थे वो अपना सारा सामान तजारत और अमवाल उनके हवाले कर देता था, जिस पर उनके साथी ताजर हैरान हो जाते थे। आखिरी उम्र में बीमारी की हालत में बार बार नमाज के बारे में दरियाफ्त करते रहे। अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद फरमाए और इनकी लवाहिकीन को भी सब्र और हौसला अता फरमाए और खिलाफत और जमात से वाबस्ता रखे। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाहि रहिमकुमुल्लाह إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر